Dua të bëj me dije gjithë opinionin publik të rajonit të Shkodrës se këshidhi i përgjithshëm i dhomës avokatisë së Shqipërisë në mbledhjen e djeshme ka vendosur me shumicë dërmuese votash pezullimin pra bojkotimin e të gjitha proceseve gjyqësore pa afat. Ndërkohë, për afatin 10 ditor që fillon nga dita e sotme dhe mbaron me datën 9 korrik të vitit 2022, avokatet në të gjithë Shqipërinë nuk do marrin pjesë në asnjë proces gjyqësor penal që ka të bëjë me lirinë e personit pra me caktimin, zëvendësimin apo revokimin e masave të sigurimi. Mos reagimi i tyre na ka shtyrë të marrim këtë masë ekstreme e cila e dim që është një masë represive, por kjo ka ardhë për shkak të veprimeve të atyre represive në lidhje me hartën gjyqësore dhe mos reagimit tyre. Është një numër jashtëzakonshëm, është një numër shumë i lartë, nuk kemi informacion, ne po flasim vetëm për masat e sigurimit që kanë të bëjnë me lirinë e personit. Pastaj numri i çështjeve të zakonshme civile, penale, administrative që janë të detyrueshme për të përfaqësuar dhe mbrojtur me avokat, ne nuk e kemi këtë informacion të saktë, por dim që është një numër i konsiderueshëm çështjesh. Ky është një situatë jashtëzakonshme, spari për gjithë avokatët, të cilët janë pa punë prej rreth një muaji. Normalisht e kemi situatë vështirë sepse ne ushqejmë familjen tonë me këtë punë, por në mbrojtje të kauzës tonë të lirive të drejtave të njeriut, të së drejtës për të pasur një proces gjyqësor të rregullt, ne kemi ndërmarrë këtë veprim ekstrem. Për momentin jemi në këto kushte, kur kemi dhe të refuzojmë, kemi vendosur dhe refuzojmë pjesëmarrjen tonë në të gjitha proceset gjyqësore dhe në masat e sigurimit si një masë represive ultimative ndaj qeverisë shqiptare. Ne kemi bindjen dhe kemi shpresën se qeveria shqiptare do i thras arsyes dhe do e rikthej edhe një herë këtë hartë gjyqësore, do e modifikoj këtë hartë gjyqësore apo do e rikthej këshillit lartë gjyqësor edhe një herë për ta modifikuar.